Jam rrit në Bregdjellit. Çka mbaj mend pe i fëmijës është se ke lagja ka qenë mbushur me fëmijë. Gjithmonë jemi konë të luajt para mamës. Nuk kemi pas kështu konde të lodrash, po rrugët e trotuarit janë konë tona. Në vitin e 90-ta, okupimi serb na ndali çdo gjë që lidhej me identitetin tonë shqiptar. Jeta u bë më e vështirë, po kjo na forcoi. Na lidhi më shumë me vetin, na forcoi karakterin edhe kurse kemi u besimin që diçka ka më ndryshuar për mirë. Veç vullnetit që kemi pas për më vazhdu shkollimin e universitetin në për shtëpi shkolla, kjo ka qenë diçka e jashtëzakonshme. Jam rrit si vllai i vogël i 4 motrave në banesën tonë në Bregdjellit. Në moshën 14 vjeçare e kom humbur nanën, e ajo ka qenë një fazë shumë e vështirë për mua. Ka qenë shtylla e familjes, edhe kur më thoi njerë që ka mësu për saj, menoj që kom mësu mas shumë të shmimojt njerës bashku, sepse ajo e ka pas një rol e na ka mojt gjithë njëve bashkë. Po humbja nanës, po ashtu ka qenë moment i rëndësishëm i lidhjes teme me babën, sepse mandej më lidh jashtëzakonisht shumë me to. Babi e ka pas një mënyrë të veçantë, mënyrën që shumë me të mësu, edhe ka besu shumë në forcën individuale. Edhe më kujtohet gjithmonë një tregim i tij, që baba i tij ja ka lënë një shtëpi atij edhe Axhës, pra një shtëpi përgjysë dhe 3 libra. Edhe gjithmonë më ka thonë unë më të lënë shumë a shumë. Më ta lënë një banesë, edhe një bibliotekë me libra, krejt tjera dush me arrit vend. Pra kë ka qenë mesazhi i tij. Një jetë dush me punu shumë për me i dalë zot vetës. S'bën me harru, prindrit tonë në atë kohë, krejta tërësirën e okupimit edhe të luftës, na kanë mësu me qenë shumë të fortë. Me ndërtu jetën prej fillimit. Shkollën e mesme e kom kryer në Gjevdod, prej 94-ës deri 98-ën, aty ku tash është katedralja, që aty ka qenë ndërtesa. Ka qenë koha ku në Kosovë po merrte hov lëvizja për liri. Natyrisht në atë shkollë kom shumë kujtime të mira, po çka gëzona shumë është që edhe Omeri djali jam e ka kryer shkollën e mesme në Gjevdod. Arizonën e kam taku verën e vitit 2002, edhe ka qenë interesant se unë ja lypa numrin e telefonit, ajo ma dha një vizitkartë. Që ke shumë interesant për atë kohë. Kemi dalë bashkë, na ka shku shumë muhabeti, edhe kemi nisi jetën bashkë. Por pas që dashnia jetës ime është partnera me cilën e kam ndërtu gjithçka çka kam, po dhe familjen time. Kemi 2 fëmijë me mrekullueshëm, Omerin dhe Umën, cilët janë frymëzimi jonë i përditshëm. Një moment i rëndësishëm në jetën time kanë qenë studimet e magjistraturës në Universitetin e Harvard. Harvardi ka qenë kulmi i ëndrrës time akademike. Që më ka bu përshtypje shumë, ka qenë një mbishkrim kur e kam vizitu së pari herë Harvardin, e cili ka shkruar "Depart to serve better thy country and thy kind". Nisu për të shërbyer më mirë atë dheut dhe bashkëkombësve tu. Këtë mesazh e mbaj edhe sot, ka qenë inspirim atëherë, është inspirimi jam i përditshëm në rrugtimin tim politik, me i shërbyer atë dheut dhe bashkëkombësve të mi. Politikën e kom nisë në vitin 2007, pas një telefonate të gjatë me Mevlin. Janë nisë mua në ku për Prishtinën e për problemet që i kishëm në atë kohë. Edhe kur e pa që atë entuziazm tem, Mevli më thiri nesër në kafe dhe më tha, e kam një propozim për ty, pse nuk po vjen për asamblejën në Prishtinë. Nuk kom menu shumë edhe kom thonë po. Gjithmonë kam besu që duhemi vetë me marrë përgjegjësi nëse duhem me pa ndryshime. Gjatë karrierës time politike më duhet me veçu angazhimin tim si ministri i shëndetësisë, ku për 2 vite bashkë me shumë njerëz e ekipe kemi bërë ndryshime madhore. I largum ato listat e pritjes për stenda, edhe u shpëtun jetë njerëzish e u kursyn miliona euro nga xhepi i qytetarëve. E ndalim korrupsionin dhe ato abuzimet e mëdha që ishin me çmimet bana. Edhe aty në Ministrinë e Shëndetësisë se kom pa prej afër çfarë efekti ka politika e mirë. Kjo është diçka motivuese për mua edhe sot. Besoj që edhe në Prishtinë, bashkë mujmë me bo ndryshime. Në vitin 2021, u forcova edhe vendosa me kandidu për kryetar Prishtinës. Me atirën e famshme, hajde ma gjallë, Prishtinë ma gjallë, ajo fushat për një me e dhe Prishtinën. Më dha shumë energji, i dha energji Prishtinës, arritëm një rezultat historik. Mas fushatës, edhe pse për pak nuk shkua në ballotazh, qytetarët kudo që më kanë pa në rrugë më jepnin një porosi. Mos u dorëzo, mas 4 vite të presim prapë. 4 vite ma vonë, unë e ndi çdo të shpresën e qytetarëve, që bashkë kemi me nxjerrë Prishtinën prej këtij kaosi. Qytetarët e Prishtinës meritojnë ma shumë se kaosi, blokada e premtime boshe. Unë jam gati me sjellë zgjidhje reale, që shihen, maten edhe ndihen përditshmëri të jetës tonë. Nëse diçka i duhet sot Prishtinës ma shumë se kur, është një udhëheqje e re. Një mentalitet i ri ku qytetari është gjithmonë qendër,
ndërsa kryetari shërbim ti. Prandaj po ju drejtohem krejt qytetarëve të Prishtinës. Unë s'dor zona. Prishtina është një për mu. Këtu jetoj e këtu kom e qenë gjithmonë. Është koha për qytetarën e Prishtinës, është koha për një jetë normale. Sot është koha për Prishtinën.